Si çdo ditë tjetër, niset drejt kësaj rruge që çon në fshatin Çabër, prej kur është zgjedhur kryetar komune. Nga zyra e tij alternative, kryetari Zubin Potokut, Izmir Zeqiri, thot se qytetarët po marrin shërbimet komunale. Dhe jetra njerëz, në baza ditore, vinë marrin shërbim, kryesisht certifikatat lindjes, regjistrime, letër njoftime, pasaporta. Për çështje politike, Zeqiri e pranon që mund të largohet nga pozita e kryetarit, por nuk e preferon largimin përmes peticionit. Do të ishte ndoshta më e mirë forma e vullnetit mirë, një vullnet një marrëveshje politike dhe dorëheqja vullnetare e kryetarëve, të themi kështu, me një takuatim të përgjithshëm qeverinë, kryetarëve, partinë, të themi. Mendimi im ka qenë ai për arsye se e shoh më të dinjitetshme, edhe ndoshta do të ishte një procedurë ndoshta edhe më shpejt. Peticioni për largimin e kryetarëve kërkon votën e 20% të elektoratit. Por a do të nënshkruajnë serbët e Veriut një peticion të tillë? Po, natyrisht që do të nënshkruaj. Për cilin kryetar? Për vendin ton duhet të jetë kryetari ynë. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka nisur procedurat për largimin e kryetarëve nga komunat veriore përmes hartimit të një udhëzimi administrativ. Grupi punues duhet ta finalizojë projektin udhëzimin administrativ deri